Prishtina e dashnisë. Prishtina është poezi fëminie, është gazi lojës sokaqeve të plunosuna, i topave të shqyem o borave të kojshive, i gjunjve të përgjakun, këpucave të grisuna, çantës trans shkollës, lumejmve të ndotun, i sajave e dhimbjes që po shkrim bora. Prishtina është poezia e rritjes, është imazhi vakullt i syve të bukur, i dashnisë të parë, i prekjes të parë, i puthjes të parë, i dashnive të mëdha, i dashnive të ndalume, i dashnive të humbuna. Prishtina është pikpytja, pikquditësja, është epiteti, emri, mbiemri, simboli parë, kur e kuptu me tamam, e gjithë, fort e dashtun. Edhe kur kom ardhu, kur jom përplase, jom pështet fort për muri, kur kam një dhimt, kur në trup m'jan gravu humbjet, kur jom rëzu keq, kur i kom numru ytë para se me m'shku mendja me ju hedhën për qafem prej najmajet nalt tokës në prehën, kur shpirtit i kom thonë dil, e nuk ka dal, ti isha aty, Prishtin, nuk m'ke lanë me ikë. Më ke nalë, më ke marë në gërëk, më ke ullë në prehën, më ke fshi lotët, më ke lpi varat, më ke dhamë pa fond dashni, Prishtin. E tralisun në tana trajtat e tua, je vetë mja u dhe jamja, ku e zotë noj veton, Prishtin, qenja, identiteti, jeta, andra, Burgu, liria jam. Ama interesant, pak janë ata që ti ndjenjë andrat, Prishtin. Edhepse gjithë janë vrap me marë jetë prej teje, me u katrith, me u përmbush e mungi frym ty. Ke kaqë shumë dashni e shpesht shohin si dashnore të huaj. E coptumja, e raskapituna, anemikja, e kështrajtumja, e brishta, e henta, e vogla, e mira, Prishtin. I e qjeli që e ko pas pari kur kam qelë syt, e që du me e pas fundi tu ik nga kjo bot, Prishtin. Përshëndetje miq, mysafir të nderuar, poet, dashamir të fjalës së shkruar, e ku ka më bukur se sa të fillojmë këtë mbrëmje poetike të bukur në këtë ambient të ngrohtë, tamam tipik poetik, festivalit poetik të Prishtinës, sesa me një poezi kushtuar pikërisht këtij qyteti të bukur që na rrëmbën të gjithëta pa dallim. Kushdo që futet në Prishtinë e ka të sigurt që ajo ja rrëmbën zemrën. Faleminderit Donika, shumë faleminderit dhe Eduard Trokitje të fortë për Donika Gaveshevsin që e soli Prishtinën këtu në të skenë, për redaktorën e portalit Observer Kult dhe drejtoreshën e këtij festivali. Vërtet ma ke falë emocione. Sa herë lexoj dhe ri dëgjoj këtë poezi, emocioni është po aq, i njëjti gjithmonë për Prishtinën. Do doja në fillim të jap fjalën, meqense e kemi mesin tonë dhe jemi të nderuar që e kemi. Mjeke, aktivisten, humanisten e nderuar, e mi gjitha njërën nga poetet e para kosovare, zonjen Flora Brovina, që të lexoj poezitë e saj. Vërtetën pas kam armali me qenë në orë letrare, si kur kjo, dhe aqma tepër që mëftuan poetët e ri dhe të ndije me rej si kur sonte. Ndërgaq, poezit e mija përkojnë me situatë tjetër dhe ndoshta do t'ju fusë në një atmosferë pak ma ndryshe. Poezia e parë i kushtohet Adem Jasharit, komandant. Para komandantit nuk derdhen lotë, bëhen nderime kur edhe buzët dridhen. Unë erdha vetëm dhe bisedoj sy më sy, u plaka duke kërkuar falje. Nuk erdha kur duhet isha aty, sinqeres të nebiu të ti lidhi plagët.
si shota ti përkundi fëmijët, si nëna e Ahmetit të mbaj në gjirë. Rrugët nuk i humba, as nuk u harova maleve të Qyqavicës, po mblidhja të grira Lulegjak në marsin e ngrirë të Kosovës, kur ngrin Krushqit në legjendë, të kujtohet? Më falë, komandant, të lash vetëm kur këndoje këngën e kushtrimit, ta mundësh plojen e madhe e unë të lash vetëm. Të lash vetëm pa mua, jargovanët nuk ishin qelur ende. Nuk ishte as aren, as log me i dani nuk ishte. Më falë, komandant, sa her vite ti më shtohën rudhat. Zvoglohëm, ti më thua, gaditu, trupin drejt më thua. Vetëm i madhi nuk i dhrohet, komandant, nuk të ze vari, legjendat vari nuk i ze. Unë jetoj e lirë, në Kosovë, me Lule Gjaku, komandant. Poezia e dytë. Poezia e dytë, gati në të njëjtën temë, i kushtohet një mikës time që nuk jetën ma, Martës. E kam buzën e thithur, e kam gjirin e tharë, Gjaku e dhëmbja nuk jam piksur, kur më gozhduan si krisht të isha. Pas pushtimit, e maja thikash u përjargën qenë rrisht. Në pikat e kufirit lëngjurm, në kryqe lot e gjak, në lëkurën ti me vrag. Për jetë mot, ata jam pushtus, ata e din, natë e dit janë e gërsir, jam evë, trup shpaluar, mbledh leckat e grisura cop-cop, ulem në shkamp, ri. Pas meje janë një mi plok shprishura, Kosovë, po vjen e ravdekje, klith në kup të qielit, tim bjeto, bjeto Kosovë, Kosovë, tim bjeto. Poezia tretë. Poezia tretë është shkruar para më thonë 95-ën, për mzdip se e zgjodha të lexoj të fundit, sepse i binte tamam poezive shoqe që i lexova pak më parë. Për masa, mat e qmat, e mat e qmat, belin dhe krahun e djatht, mat e qmat, por shkon rruzën e shpinës, bri për bri, në vertikale kuri, e mat, e qmat, flokët e gjatë, supet si pshe, vjedhra zi shef fundin e këmbës së zbathur, mat, e qmat, pikla uji trupit rrqasin, në ballë, në faqe, ri, as dal, as hy, as dal, as hy. E mat e qmat, trupsin time lakuriqe, gjymtyrët e shkurta, as te koka jo, oh, mat e qmat, çdo gjë she, as kund gjeth për be, rëth qafe me velak për jak. Robat mi pret me mas të vet, dridhëm e lagur për tek, mat e qmat, e mat e qmat, as gjës mund t'i fshe, as vetull, as bark, as hark, as gjë, as efe, as djers, as gjak, qdo gjë she, vetëm lotin jo në qepal, për te nuk kam meter, as roba spret me mas të vet. Ju faleminderit që më dëgjoni. Faleminderit shumë, dashur Flora. Poeti i njohur për ndjeshmërinë e trajtimit të figurës së nanës, të babës, të burgut, robërisë e lirisë të nguar në poezi, Halil Matoshi. Zoti Matoshi, ju ftoj në skenë.
Përshëndetje gjellëve, me qenë se s'kam libe, s'kam potu zvoni, po e lezojnë telefon a bon. Poezia parë që po e lezojnë sonte, ka titullin Sy që keshin. Janë kodi i gëzimit, gjendje shpirtin fest, pas syrat një bote ekstreme, për nga kërkimi, si në gjitja animali, manifest oportun estetik, me pa në nivel zemre. Një luft mujnë me nalë, një rëfej mujnë me zbaps, sytë që keshin e bojnë zotin, të dokshëm, mbajtës shandani, fenomenologi e shpirtit, jo do mosdo i përkasin një jutë. Dëshmi se zotin nuk është mizor, sin libra të shajtë, asë një ju nuk është qenje e pa besë si në relatat politike. Rallë i zatet një të asy, por kom po në ta të ule yli mjesit, një univers paralel, mona është delta loti, lame të altën pëj tigri, thesarin gjithë njëve thënë misteri. Dbojnë me u dorzu, sytë që keshin një në shtepi, në për cilin i bin yje deri sot shymen, levizin planetet dhe hiret e tyne, ose ma mirë me thonë njën ciflat e shpërbomjës e Zotit, si që një teologjia. Kanë diçka nga zjarë, nashta janë shkëndia të mëromët djallit, para se me u përzon nga parajsa. Si mundet me u gdhen drita më pysin e Zusit, një ashtu si e keshmja, s'ka litet përshësmenisht, si që përjehen diamantet, nuk mundet me u lujnë të otër, nuk ka mask që i fsheh, janë të dokshëm, zëtë. Mundet me post njëjtën origjin me diamantet, fishek zjarët matë bukurat mikrokosmosit, grimca e zotit, tharmi dhe thelbi hartës genetike, që kondenzon miliona vjetë eksistencë gjyshash gëzue, ata ngjiten me shpirtin, nuk shpërbohen me trupin, levizin nga një njeri tek tjetëri, nga një nane lumtun tek një bi, nga një babë frymëzues tek i biri. Energeja aristoteliane. Në burët mund të jenë vetëm një polë sy që keshin, e ku do ndodhen si hologramë, deftojnë rinjallim, para ardhësish ose ajo habit me ngjyrat e saj, manierët e hynishme, aromat, po plagët i ka monumentale, ma të bukurat plagë, në tërsinë e përbotshme, mas thamërës e akilit. Vdekja vjen pa pyetun se që plagë manë në shtatë, bile me i pas në zamër e jo në thamër. Dhe poezia dytë, kine marri nija, dhe e brezit 81, dukin api jo që kujtohet, po përmdo këtë ma shumë të gjion, se kanë zatet. Deka na unë gjithë me këmishën, e o rritëm pa qenë kur fmi. Me kanë të rinë kur pushtimi, do me thonë të sa që ideale për qitje. Andrat pa kufe, në hapsin, trudhën, lajmet e trishta. Se cila promje në Prishtin, në gjantën e natën e kristallët pa dëshmi, se nata kështë vesh, as dita nuk kështë si. Ashtë skena fundit e bukur që këm pa në prag luft e deka. E këtërin Clifton lujtën nga Kristin Scott Thomas në pacientin anglesë. Ajo shty në dekën, për një tjetër qasë solem, të shkru me gjak frymen që i sosej, e syt i keshnin. Sa herë në tregime një gru e ik, një burë metet me vaj, sin kongën Sevju Tijës Ariana Grande. Sa herë des një gru e shterë.
Era shumë që vivën që palat në byllë nata. E kesh me aleviz nga syte një grujet lumëtën që sa po i bëzqesh dekës, në gjitet në ojrin e nalët në sytë e grave ma me fatë. Dhe poezia fundit, mase u përmend burgu, e kam një poezi ma, ma hersh me burgu i Prishtinës apo zingjiret. Zingjiret e dini me sëri qka janë. Aty e mësën rapullime në zingjiret deri një mëci, përcakton shkallën e tonalitetit në nëpresion, dhe më përci në rasë jo, rajës e hekurit me hekur. Zingjiret, ata kur janë të shlerta, lëshojnë zhurmërima ma mbytëse, kur ngrejnë zhag, ose kur ngrejnë zhag, ose kur hidhen t'inglojnë ma ndryshe. Jo, zingjiret nuk t'inglojnë, ata zinkërojnë. Kur putën halkat, dëgjohet një rënkim i shkuat si kërhatje, e kur janë të nxehta, lëshojnë tinguj. Ma tashpër e në acar njën ma pak, si të gjamët bahen, të thyshëm, pështjelën me lëkurët burgosën është. Zingjirët ata shohen me sytë e gamët dalën doqë, si në thelbi, si nga thelbi një planeti për i hekurit, se si lëshojnë ata tinguj që flasin për vrashdësinë një rezhimi, si gjamë ku ajsh apokalipsi, se si duke në nozat thyë me dinosaurësh gjdukun mekanizma primitiv që të më vërthejnë, e është dasht me u zhduk shumë para se me ardhe puka hekurit para 65 milion vjetësh në kretë kërës në vërgumit, nuk thyhen, ata lemohen. Shina bëhen, me cilet kalojnë, bitë cilet kalojnë trenat e pushtusit ngarkue me urejtje. Falënderit shumë dhe më falni për... Do të vazhdoj me një tjetër poet, një zotri nga Maqedonia që njëhet edhe për kritikat e ti studioze për libra e fenomene letrare. Ahmet Selmani, skena për ju. Im Roma, poezia ime e parë që do t'u lexoj titullohet A të kam thënë me mira herë ose emri që do të mbetet si ajri virgjër. Rozaf, Rozaf, a të kam thënë me mira herë, dil nga legjenda dhe kthehu në jetë, mos rri midis gurve si harki absurdit, mbi të cilin shkelin burrat e harbuar, duke përgojuar gjithë gratë e botës dhe duke zbrasur epshin e thinjur. Rozaf, Rozaf, a të kam thënë me mira herë se ti e fliesa më e kote kësaj bote. Asgjë nuk ka ndryshuar në përko, burrat kanë mbetur si mumje të gjalla duke vjell mallkimin mbi racën tënde për t'i shëruar komplekset kronike. Rozaf, Rozaf, a të kam thënë me mira herë se ti e lule e mbjell nga pabesia që të qelë në mes gurve ironik ku burrat ikin si djalli për temjanit duke mbetur pranë vetëm gratë për ti marë pak erë piklimi. Rozaf, Rozaf, a të kam thënë me mira herë se ti edhe nëse ik nga legjenda dhe kthehesh rishtazi në jetë, kështjelas do të mbetet e zbrazët, sërish do të ketë emrin tëndë që do të mbetet si ajri virgjër për të thithur gratë që e duan veten e që dashurojnë gjerë në marzi. Poezia e dytë titullohet Udha e Korabaqës ose Psalm për Nën Terezën. Fjala Korabaqë përdorin arbreshët për ka kuptimin e fantazmës. Njerëzit e mi, unë visi zog prej ajri në itakën time dhe nuk gjej as një gurë, as një tullë, as një tjegull nga shtëpia ime, ku qava e qesha, ku e pash ëndër Zotin dhe njeriun që busqesh në duart e ti. Njerëzit e mi, unë visi zog prej drite në itakën time dhe nuk gjej as gjë tjetër përveç varrit të babait, si apoteoze harruar që ka qetësinë e parajsës, fytyrën e engjëllit të bardhë dhe dhëmbjen e bukur.
Njerëzit e mi, unë visi zogi but në i takën time, dhe se gjeja zbredhin që mbola, si kujtim të gjelbër për kohën dhe hapsiren, e kanë prerë druvarët e ferrit, kam betur veç cungu si kufom ironike. Njerëzit e mi, unë visi zogi shenjt në i takën time, se gjeja zemrën e Krishtit ku më pakzua në emër të Atit, Birit e Shpirtit e shenjt. Çdo gjë është mbuluar me kiç betoni, por kujtesa ime qel në qiell si lule përjetshme. Njerëzit e mi, unë vin si zog dashurie në i takën time, ndose kanë birë lulet e urrejqes dhe janë shtuar duar tizare, unë kam dashuri për të gjithë dhe mund të zbuz çdo krijesë e gërshane, mund të shëroj çdo shpirt të lik, nuk më zbon asnjë djallë, as mjegullat e harresës. Njerëzit e mi, unë vin si zog i pavdekshëm në i takën time, unë jam edhe aty ku s'jam, flas edhe aty ku heshtet, ringjallem edhe aty ku vdiset, unë jam jeta mbi vdekjen, unë jam dashuria mbi urrejtjen, unë jam paqja mbi luftën, unë jam shpresa mbi zhgënjimin, unë nuk jam trupi, unë jam fryma. Dhe poezia e tretë titullohet Dëshpërim paskajor ose Mos me vdek prej dritë, prej ditës. Me e pat ligën sy e mos me i ba gja, me ushty si fmin e mos me e zbue, me e lan me urrit e mos me e farue, me e dashunue e mos me urryje, me ju përull si Zotit e mos me e malkue, kjo do me than mos me dek prej ditës, por me plas prej dëshprimit. Ju faleminderit. Faleminderit Selmani. Ftoj një tjetër zotri Selmani tani, poetin Shpëtim Selmani, apo dhe ta quajmë grinda vetin tonë, gjithmonë duke ju referuar librit të ti. Shpëtim, skena për ju. Se s'po të shumë nga ndryqë një anë. Se cilit president që e urdhër për pushtim, për invazion, për gjak. Do t'ja lëshoja para prakisht zhurmën e daljeve detit, për zirën me bërtima fëmijësh që luajnë apo që qajnë për një akullore. E denke. Pastaj a i do t'a ketë radhën të zxedhë mes mbjetesis e poemave apo triumfit brutal të historisë që kërkon atë që ka dashur gjithmonë, absurditet. Artistët kanë pushtuar çdo gjë, jashtë asaj që kanë pushtuar politikanët. Dyja palët duan dominim në shpirtin njerëzor, që e ka trashëguar traumën, dobësinë, vetdijen fatale. Nëse dëshironi, hedhni ato bombat mutit mbi trupat tonë, pasi t'jeni strehuar në bunkerët e juaj antibërthamorë. Nëse dëshironi, shpëtoni epokën tonë të dhunës me veprat e juaja të çfarëdoshme. Simone Weil thot, edhe komedia është e pamundur. Sa për mua, vetëm pyetjet e fëmijëve drejtuar Zotit kanë kuptim. Dikur dëgjoja albumin e parë të Coldplay dhe mbaja një elefant në qafë. Pastaj shëtesja me orë të tëra në përshina trenash, me dorën e saj në dorë. E admiroja shiun dhe futesha në biseda të thella me yjet. Jeta ishte e lehtë dhe kisha një ose katër ide për të ardhmen. Lexoja shtrirë me kokën në prerë në vashëve që shenin ëndra në qiell. Tash, futem brenda shtëpisë letërsisë dhe nga aty dali të shtuar. Them me zë të lartë emrat e atyre që më mbajnë gjallë dhe nisem drejt luftrave që lindin në secilin mëngjes. Dhe njërë fundit, me qenë se kryshlindjet janë ofër, qëfar më kujtojnë kryshlindjet? Një ushtar Amerikan, paqëruajtës me buzët për qumshti që më përbuzëte. Kryshlindjet më japin ndjenjën e inferioritetit, ndjenjën e europianizmit dhe familjeve të përsosura që shpëndajnë dhuratat të lumtur, të mallëngjyrë dhe të gatshëm për sfida. Gjithë me psikologjinë e suksesit në duar. Kryshlindjet ma kujtoj një familje skandinave cila me kishte pranuar në gjirin e sajtë ngrot gjithë një
duke më vështulluar me dyshim. Nuk ka ashpërsi më të poshtër se sa ajo që shfaqet në festa. Kryqlindjet ma kujtojnë plakun anglez që më ftonte të luaja golf. O Zot, ca lojra nuk janë për fëmijët e luftës. Leheni të qetë brenda rregullave të traumës. Kryqlindjet ma kujtojnë viskin irlandez dhe copat e akullit në fundin e gotës angleze, copa akulli kudo në zemrat njerëzore. Kryqlindjet dhe ti që qaje, rëzbredhit e pabesueshme që qaje, dhe ato drita që her pas here butësisht e ndriçonin fytyrën tënde. Falënderim. Falënderim. Faleminderit Shpëtim. Një poete e veçantë në trajtimin specifik që ua bën temave dhe mënyrës se si i asimilon emocionet në art është Blerina Lukova Gaxha, cilën nuk kam kënaqësinë ta ftoj tani për lexim. Faleminderit shumë, Keta. Në fakt, unë e kam poezinë e parë pak gjatë, për di me ndru apo është poezi e papërtuar. Okej, okay. Ti ka këtë emër, Petkat. Sot i palova rrobat, nisa nga dal, gjemperët e timrit, pulloverat e gjatë, të hirtin, të zeun, të bardhin, të kartrin, e vjollcin, ngjyra që i duma fort, aty këtu ndo një gjemper ngjyroz në pjeshko të kaft, bluzat e vjeshtës me radhë, të zezën, të hirtën, të bardhën, të zezat i kam vesh në çdo takim të parë. Bluzën e zez e pata vesh, kur njoha njeri unë skofjar. Gjemperin e zi, kur njoha njeri unë udhëtar. Këmishën e zez, kur njoha njeri unë tradhtar. Mantelin e zi, kur njoha njeri unë i brisht. Dy prej tyne i futa në thesin e zi, e dy prej tyne i pastrova i vendosa në raft. Këmishën e bardhë dhe robat e martesës i pastrova i palova në përkuti. I e lekun me gëzov dhelpre dhe një qanë dhurat i lash më njën. Ato nuk lahen, as pastrohen. Njerës të mbledhun deng në një dhomë të bardhë 4-5 metra katrorë. Në shtratin tim, në dollapë, në muret e me, në gjithë qka ku janë. Jetë të lidhë në anuj, sy të vegjët, të thellë, të lanë, duket si ku në vështrojnë. Mos e gjuj të lutëm, mos e gjuj asa tjetërën. I mora erë dhe vështrova gjatë dhe e palosa në fund të kutisë. Gjithë të roba që kam prit një tjetër rast me i vesh tashës e vjetë. Robat pluhnosuna të blera me ritualë, të ejteve në mëngjes vetëm. Të veshë në rau në ndonje takim, në ndonje përqafim, në ndonje ndarja, në ndonje lam të mirë. Kaj marë emrin e vendeve ku kemi shkuar bashkë dhe erën e trupit aty në njerëzve e edhe nga shpirti se cilit prej tyne. Disa prejken but shpalohen e palohen letë, disat e tjera s'pata guxim me i prejkë. Robat e zeza më hutuan ma fort, më ngatruan e përduar, e u hapën gjithën dhej në përdhomë. Robat e zeza më lënduan ma fort, pash si njerëzit për në cilëve i kam bajt. Gjinset i odha të gjitha, si që i odha robat që su gjeja asë një kuptim. Pustanin e shkurtër dhe gjamperin e zi të gjatë, i mbyllan në një kuti. Ma ato kam kalu një prej netve më të bukura në vjenë, por ma kujtojnë dhimbje në gjatë që rrithë të nga dalë, ashtu si që rrithë të Danubi dhe i saria ullu në stërë. Fustanet e shtetë zanisi, palovan e një gutit të bardhë, paltot i lashvarën do lapin e ri, më duket se ato ruajnë histori më shumë se qdo robë tjetër, nuk e hodha asnjë. Robat që kanë prit gjatë me i vesh, i gjujta gjitha, një tjetër herë nuk është asni herë tjetra herë. Nuk e di pse bashkë sot dhe gjitha kohën me i palue, me i gjujtë, mbas kaq vitesh. E lypsarja që sillet e bërloku, mbas e ka me i marë, me i vesh, pa e kuptu asni herë se qjetë fshihet në tonë.
poezia tjetër. Kur lindi Teo, bota u duk si kur u përmbys. Ai ishte tjetër. Funksiononte në botën e ligjet e ti dhe unë nuk e kuptoja. Kur lindi Teo, qajta shumë. Ai nuk qante, vetëm flinte dhe nuk zgjohej. Imbir flinte, nuk zgjohej, imbir nuk qante, imbir flinte, nuk zgjohej, nuk zgjohej. Ai ishte dikush tjetër dhe unë isha dikush tjetër. Nuk qante, vetëm flinte. Pastaj një natë të ftoft janari, ajo vdiq. Prej barkut saj të ula unë, dhe kjo ishte dhimbja fundit që më rënoj. I madh është harimi, trishtimi ka që ftoft, për më duhet më rënohen. Jam kjo, jam tokë që ushqej fëmijët e mi, jam planet sepse kështu zgjodha. Jam kjo që kur fëmijët unë gjizë në mitrën time dhe ata i pinë qelizat e mija, ujën tim e pinë, i pinë organet e mija, i pinë tamblin e sisave të mija. Jam tokë dhe më duhet më rënohet. Jam kjo, jam tokë akuron zogjt, jam planeti. E ai është më i madh se zemra e një poeti. Dhe fundit. Tana gratë brenda meje janë lodhë, tana kujtesat brenda meje janë lodhë. Do me ushtri në gjumin tim, me imbyll sytë, trupi me lën shtratin, shtrati me lën dhomën, e dhomën me lën shpinë. Ka një univers në trupin tim. Kujtimet janë më të vjetra se unë e unë tashmë kam lindur shumë histori. E ndëgjoj zanin tim që përsëritet në mira, vjet në mira, jet në tën gjumin e botës. Paqja është e madhe këtu. E ndëgjoj zanin tim në tëna vjetët, në tëna zemrat, në jetët që i ka zënë gjumi. Isha ëndrat e mija në ëndrat e të tjerve, në mira njët një farë ndizet e ndalet për sytë e mi. Kam gjumë prej shumë, shumë, shumë vjetësh, por jeta ime banon këtu, në paqën e madhe, e unë pëmësoj me qenë lule. Ju faleminderit. Faleminderit Blerina. Sibelin po ashtu e kemi zët veçantë në letërsi, gjithmonë frymëzuese për temat e angazhuara në kauzat tona shoqërore. Sonte vjen për të lexuar diçka nga arti i saj. Sibel Urdhra. Faleminderit shumë. Në cirkun e qytetit, kur grupet shkatrohen, mbetesh i vërteti, ngjitur majave të thepisura, me vetën dorë për dore. Koha merr kuptimin e ekzistencës, ditët futen në sirtarin e heshtjes, e pushojnë në shëmbëlltyrën e hijes së tokës. Kur grupet nuk janë më rrugës, ecën e lirë, shenjë njerëz teksa rrotullohen të ikin shikimit të dlirë. Kur grupet tretën, shenjë meq të braktisur në të qeshurat e vdekura, të grupeve të reja, të grupeve të njëjta. Është vonë, shumë vonë. Për të shëmbëllyer në diçka të re, grupet mbesin, të betonuara në cirkun e qytetit, të mëkuar në amshimin e vetknatësisë. Ti ecën, pa gjëmuar, e shqesuar mbase, për fatin e së nesërmës, pranguar në survejimin e panoptikonit të qytetit tënd e timin. Syresh kanë mbetur figurat të ngrira në kujtesën e petejave, të krijuara, të humbura e të mbuluara, cilë do nga ne në fund të ditës është i vjerë, nga glaskat e shpesve, e ne o a kemi lakmi, ne nuk flatrojmë, ne nuk ecim, presim në qëshk, vetëm derisa vjen dhe vazhdojmë. Një poezi tjetër është gravur. Kur bota ka me kërkua shpëtimin në qjellë,
ti ke me mja këthy e dhenë dhe unë tokës, me spironcën e pranis. Kemi a dhonë kuptimin të socmës e njeri o të rikëthimin ku mbahet fort në qenjën e vetë. Rendet e ngritur në ambikullat e absurdit ti kemi pas një fjallë me thonë, me shpëtuat të nesëmë nga fara e së vërtetës që po ngre krye në kopshtin e ignorancës. Në përpjekin e definimit ti kemi kriju e shenjat e të rrugës liris, ku qika ka me vrapue pas vetës, si me kanë linja vetme që e drejton strejën e pafundësis. Kulmet kanë me egzistua, por horrat që kanë me dasht me krye jetën prej filimit, në emnin e vetë, e me gravur me gvend historin, kanë me egzistua gjithmonë. Të mara dhe të malkuame janë territoret e pushtuame, ku uji rrjedh si ku qërëmët, ne nuk jemi nga këtu, ne nuk jemi nga atje, kemi ko, fajin me lanë pa emën, e ne veç me ecë, del diçka që nuk e pretë, dikur ulesh. Dhe e fundit, Zoti më dashuron mua. Në gjysmëhën rri peng shpirti juaj, në kryq shpresa e varur, mëkatet spërkate në temjan, ëndra katedrale, frika në kambanare, rrëfimi nisur i patreguar ku, zë i mekur në ndërgjegje. E zoni veç vdekjen dërmjen të asjel, shpirtin të atrand, tokat të lëviz në këmp, ti bëhesh mumje, e Zoti në dashurën më. Faleminderit. Faleminderit shumë, Sibel. Kush se kujton poezinë? Kur vdiq baba, ndjeshmërinë dhe rrëqetjen që ta shkakton çdo ri leximi i saj. Arbër ku je? Të ftoj. Arbër Selmani. Jo. Jo, zakonisht të mdojnë, po. Pse sot jo? S'kenës po mdojnë. Mi mbrama të gjithëve. Sukses e festivalit në këtë edicion të parë, edhe shpresoj që do të ketë edhe plët e plët edicionit tjera. Ma shtonë me i ledzu tri poezi, po i ledzoj veç një. Edhe është bo pa planifikim me ato që ka prezentu të rritash. Kur vdiq baba, vdiq një pjesë e imja. Vdiq pak edhe nana e pak edhe motra me të. Vdiqën këmishat e ti, vdiq rroga ime fundit në gjepin e djatht. Vdiq edhe dita e bekuar. Vdiqën kërkim faljet, shupljakat e furta, të shirat që i pata, andrat që si pata, vdiq pazari mëngjesit edhe krejt mëngjesi vdiq atë ditë. Kur vdiq baba, ka vdek edhe një lez diku në malin e shend, ka vdek një mirë, një mirësi, një prallë, së shtregu ma. Ka vdek trupi që jeta nuk i dha gjë prej gjëje se nuk quhet jetë, kur çdo 5 vjet fatkeqësia gjen paqen e saj mbi ty. Kur vdiq baba, vdiqa copë-copë në tepihun e banjos, u zvarrita deri te rubineti për ta la fytyrën, për ta pa vdekjen time. Për të harru, sa trupi po vdiste për të njëjtën ditë. Kur vdiq baba, kush nuk u kthill në shtëpinë time, vdiq zënka e fundit, vdiq një burr studimi për Amerikë, vdiq edhe diploma shkollës që sot s'është as leck. Vdiqën burrat e dopt kësaj bote, vdiqën gratë të cilave natyra ju dha shkelë ma shpesh e ma shpesh. Uh,
vdiq me babën edhe lumturia ime. Vdiq janë fushat ku jam rrit i gëzuar, vdiq i dashurim i harruar. Me vdekjen e babës ka vdek një copë e imja e vjetër. Ka vdek edhe bukura, edhe kompleti librave të Azdrenit edhe kuptohet kapitali Marksit. Kur vdeq baba e ndjeva pickimin shpirt dhe shtrëngimin e Zotit i bash para meje, ata që nuk janë të bukur sa e, se askush nuk është më i bukur, se bukuria hynore e babës. Kur vdeq baba, zanat e bardha me janë këthy në një gjarë për të zi e të gjatë. Kur vdiq baba krejt orendit e shpisi kam rëtullu e nuk e kam gjithë. Mora avion bile e asë në shtetin tjetër për të s'kisht e vend. Imblova droncat e mërzisi, kapa i përthekova. Kur vdiq baba ka vdek edhe një perëndit i ku lartë që u lëvë se jetuari. Ka vdek njerës që ditët e mira i patit porositura, kam vdek shokët e ti, shoqet, kam vdek të afërmet që nuk jam kur të til. Kur vdek baba, u ula buzlume të lëtëve të mi dhe qava. Faleminderit. Briken Ceraja vazhdon udhën poetike të trazuar nga Jati, Jakub Ceraja. Brikena është këtu, ne e ftojmë që të lexojë diçka nga poezitë e saj. Mirëmbrëma. Ankth apo ëndër? Ankth apo ëndër, se diç drejt ç'është. Diçka po e ngufat kohën, ajrin po e lag, tokën po e than, mëngjes, sa hap syt, djeli duket i lodhur nga ret, fillon e hatrohet, ankth apo ëndër, se diç drejt ç'është, liria në pranga, mesdit, hap veshët, era shpërndan tingoj homazhesh. Kombana bie, dashuria mbyll portën, mbrëmje mbyll syt. Veshët palohen si flet libri, andra pushën sa aktruarin, aktor parole të zhveshur nga petë kunjeri. Angth apo ëndër, që drejt që je ti? Ajo e donë hanën e plot, po të dua bash edhe kështu të lodhën e me plot vojtje. Po t'i vrej i rudhat që po të shtohen çdo dit, me plakën e qiririt po mundohem me t'i numru. Po të dua, edhe kur për rëzohem në ditët me shim, kur për ullem e ngrihem me vështërsit e ditve që të kanë kaplu. Po të dua, edhe kur në netët pa drita, po të rëndohet sofra. Po të dua, kur rudhat e balit po të theksohen në mflakën e qiririt, gati sosur. Po të dua se jam mësume të dashë që në djep. E hapat e parë mbyty i kam bërë, edhe kur koha më ka ngre zvarë. Prapt kam dashtë, po të dua edhe pse djeli i është ndalë pak rrezja. Ajo e dënë hanën e plotë. Fustani natës.
Kam fjet mbi andrën tënde. E ti nuk kemam njoft me fustanin e natës. Kam e aktru bashkë në atë momentin kur të e lë andrën e jastak. E bën me ungrit pa e përfundu. Kam e fjet në atë jastak ku e lë andrën vet me vazhdu lojën me mua. E kur ban me u kthy, kur gjumi t'i rëndën qëpallat, e mundohesh me i hapë sytë, që shfaqen mos me lampa e pa, ashtu i përgjumur ecë në andrën tone, e mbi ta kam fjetën. Ti kthehesh e nuk më vren, edhe kur fustanin e fjetjes kisha harru me vesh, mbi andrën tane kam bet fjet. Faleminderit. Faleminderit Brikena. Kemi mes nesh Ilir Brecën, që po ashtu me njërën këmbë është tek studimet letrare, e me njërën këmbë është në letërsi. Ilir, skena për ty. Kaja bylbyl nonën e mjedës, unë halja besojnë letërsi. Pararësit e mi kishin emra shumë të shkurt, sepse si mundet njeri ju të komunikojnë nga malin mal me emra të gjatë. Uk, gjën, atë, shpirt, birë, balë. Delshin bolë të prajshin madje. Dikur dikush, sigurisht për të mos si paguar taksa dimri tegër, u konvertua në fejnë e letërsis, që nga atëherë një druti prenim verës dhe dimrit hanim tërshirë rëtho gjaku të përbashkuar pa asnjë dëshirë dhe pa asnjë qëllim. Në malin e zhveshun paturpsisht, bishat i shihnim malet, i vresnim malet, gjueti si hupi lezeti, me gjithat tashma mishi nuk shkon të shtrejt, ashti mo nuk lpihej dejnasht, prandaj dhëmbët nuk i keshë mo të mbret. Tristin kalun, e në një Black Friday, ishë të mlirë krejt vargjët që keshëm, e rojtëm veçemrin matë gjatë për të mos vdekë sëftoti. Për andoria e hiqit shkoj, erdhë në mbretri, shtete, federata dhe ne u detyrun të japim shkronja e rokje me qira, për të mos u djegë nga vapa, që të mos nëzihemi tepër, që tërë ato birra aqë të ftohta që na freskonin balin e që na i shesnin aqë lirë, të mos avulloheshin, e të dilnin bashkë me djerësën e shurën, pa në dehur të paktën fortë. Sot, krejti lirë, i mësuar të pres me durim semaforin pa turpë, i mësuar të paguaj taksat e ndërgjegjës sa po dalë rroga, i kredhur në mendimet e huaja, i veshur me pijamat ABC, unë e pranaj, akoma besojnë letërsi. Besoj sa ajo është diku atje ullur në biret e bardha, duke diktuar fatin tem gjdo qast, duke ja dosht mirën njeriut vetëmum, te gërsum dështa prej tutës territ, dhe bom mizor prej mungesës të bukuris. Besoj, akoma unë, sa jonë do njëherë në një dit të paragjukimit, do të na paragjukoj dhe do të ketë të drejtë plëtsisht. Kjo është e para, poezia dytë është konga Espras me Bekem Fehmiot. Ndarkë, pina sup peshku me domate dhe hondra lëvrek dhe por si aj indjerë, kur u gjetë në grep, anë rjetë, një dreqe mërvesh, pranë veç u shpështolla në shtratë kur ash me fjetë, me mendimet epileptiket një njerit thjeshtë, që dënë me fjetë e trumhas tutë e një andre, ku me buzën e vjertë në qepen, e qojnë për pjetë e lypë pak ujë, se ajri për peshk është dek.
Nejse, se këtë gjo e din gjdo njeri i lem në ujë. Vakteve të fundit, në të thonëshin ko, gjdo gjo për shkën për marak, si kur që ka shkuz edhe kohëve të para, para se me lindon. E një këshëm me shpik kohën pjesë e cilës jam, me shpik pjesën pjesë e cilës jam, veç pe lumin që s'hyet kur dyherë në të, veç pe këqyri, kokullën, si kokalari shtojcën e kulturës në kamp. Po ha, po pi, kjo është tradit e fisit tem, ku filozofia barbare s'mujti kur me hy, me vnun më dyshje nëse po mblaqite me gojt hapt, me qprush nëse pelpi jogurtin musteqet në bibuz, me mkallzu se ç'është miti i kosit hol, me i dekonstruktu renat e flis me maz trash, apo goksimën gridhse të Coca-Colës jo falc. Po lexoj, sy edhe vesh lapoq, mjekra po shoh tulshu gjithne ma tepër njeriu i fisit tem, filozof e terrorist, me fjalë autoktone plot lloja e rreja që gjithnjë ma pak po shqiptohen, edhe libër tha, bibliografi që shpallin leximet forta, guida apokalipsesh apo edhe najvec, Gjuljeta serioze që ecin shtremt, në kuptimin me këmbët që u prirën shpic, ama pakës, jeshëm, sa për epsh, po ri, po ngaj, po flas. Jeta është ta gjejmë lumnin prej sinkopës në pashk, ta buzojmë jaftushëm me dahtë rakis, si idealet e grust mirë që evnon foshnjën gjumë, e burin e pret e qet, por i cili ka flejt në kerë me gjomat në shelt, në parking, dhe gjojinti i ka meti dhe ste fati i prin mos musos. S'po bën seks, jo si për para, u trashe, me nëzifrym po merë, edhe pak kam utrona i sheqer, qelbësh si derë, me gjithë se unë erë, thive, kur s'ju kum një se unë e, nuk jem shkina, po jem e re, e dente, po ta bëj qefin, kur qui gorila jam, o ingrat, janë kohët e jo dashnurit saj, me buzën baj, a i tjetri, andran, atë jem parking, për uj, e u në andër, i epin uj njëllët, deri ku radioja, po shkruj, dhe fletët i preki me dorë, gjumi më shtë borë, vorëve ku krymyllat shëtisin për mi mërmerë, Mandjelin mu pështjel si burbuqi të rëndofilit, mrena lëvoshgës tem, mu mlel, mu kall. Numroj miza unë e bekimi, në pashalëkun e Beogradit, në një sopë dë vogël e më rokë malë, për bistricën dhe zambakt që qelin, aroma e tyne ma mbush zemrën, plët gëzim, la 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 la, la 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 la. Dhe shpejtoj, me vjerë buzën në qepenin e hekurt, ku ka krym, po s'ka t'gjallë. More, po t'kom një shpirt. E shahirat i qitën në dyzen, nurën për prizren, e sot jetë jeta ujnave me uen. Nëse nuk e debrova, e kom edhe poezin e tretë, vegjetimi i Adamit para se t'krijohej Eva. Brit janë shumë të sheshëm dhe kureshkën mirë mjafton pak biberizi që djamin me takojt ma shumë se mishin. Une se ku pa kur perenin, atë e gjeta në mesin tuaj, une pyta për temën për cilën ishi duke folër dhe ju tha diçket pa kuptushme dhe dollën nga tema, që atëherë une kërkoj kontekstin e bisedës, thashe themin, zonin e ullët dhe lëvizjen nga vendi. Dikur, e pa ta shkru një tregim të dështun për një kukull që vazhdonin t'ja lëviznin pejt, edhe kur sala e teatrit ishte bësh. Edhe ky tregim, si kur çdo tregim kukullash, e kishte gjepeton e vetë, skenën, publikun, hundën e zgjatur dhe salën e zbrazët në fund, vetëse aty asaj ja lëviznin pejt edhe kur gjithçka ishte kry dhe perdja kishte rahë. Si temjanice epileptike, por që nuk qiste tim, kështu dënë të gjepeto i tregimit tim. Lirin
Vërtet, nuk e soli Skënderbeu, ju e hëngret në sy barletin, sepse mas çdo lufte të parat më rrinë qafkat, ato vërtete pashlajisin kur zhbetejen. Dhe s'ka më të këndshme se vetmia që ndrydhet prej idealev e pikon prej ambicjev dhe shijohet me vend shtrejt sa për të nderu nostalgia e urtis që kalamendet gjysëm e dehun me stavolinës të punës dhe shtratit. Vetmia e mbretit që pret kasnec të pluhnosun e të thame etje për habere fushatash ose suksese intrigash në borët huja trejgju në hëll e gatë po drumeve të mendjes për derisa vetmia e vërtet, bën se her vetën pasqyr pa trok e qardje, pa pik huje shnarcize për derisa. Unë se kom pa, jo sepse nuk kam dasht, por se jëm tut. Dashnia e anët për ateje si ajri kontaminum, e tim shelesh në qysht dhomës në terë mullut, e turpit territ as si zgatët huna, as si kuqën faqët. E vjami nisë mushkri. Falem. Tipike e poetit, faleminderit. Mirë, këtë pjesë do ta përmbyll me një poezi time që kam gjetur, ndoshta për të përshtatur pak këtë ambient edhe për treguar se e fuqishme është dashuria, kjo dreç ndjenje që na mban mbërthyer e mu që më ka zonë taksirate që sa vjetë. Lumturi plot shpresë e adhuroj mënyrën si më shikonë. Pa pik krenarie për flakëm në modelin të nderotik, i pa më shirëshë, i guximshëm, këmgullës. Më njallë dëshirë frenetike, kultim, bust, qmontimi i sistemit tim të sigurisë, spirancë, dalgë. Ti je pa embargo erotizmi, etapa ime. Faqja ime ndryshe e historisë, fauna e fantazive të mia, simboli imi turbot, porta ime e misterit, mbretëria ime e errësirës. Ti vë në provë caqet e mia, ka përcen pengesat. Habit që më dërgonë në kozmose që nuk kam ditur të shkoj në tjetër stratosferë. Më bënd të dëshiroj atë që kam, omit, që flatron në krah avioni, mbi pa fund kilometra largësi, që ardësohesh ti, mjegulla e jetësime. Faleminderit. Vazhdojmë tutje me një homazh poetik në nderim të poetit tonë të madh, Gjevdet Bajrar, cilin e humbëm para disa muajsh. Ishte, po besoj, pa pik dyshimi që ishte dhimbje e madhe për gjithë lexuesit e për ata shqiptarë me qanti lajmi i kopshëm që vdekja mori para kohë një, me të drejtë quajmë, figurë kaq specifike letrare, një përfaqësues kaq të denjtë të letërsisë shqipe, siç ishte. Dhe vazhdon të jetë, sepse jeton mes vargjësh poeti Gjevdet Bajrar. Komuniteti letrar, poetët, studiuesit dhe dëshamirët e lexuesit ende nuk mund ta pranojnë faktin që Gjevdeti nuk është fizikisht në mesin ton, e poeti unik dhe intelektuali angazhuar edhe pse larg vendit që nga vitin 1999 e mbajti, ju e dini, gjithmonë në zemër dhe me vete Raovecin e Kosovën si pjesë identiteti, si frymë që e mban gjallë. Gjevdeti disa herë në intervista kishte shpalosur atë që tashmë mund të quhet pengu i poetit. Frika që s'do të jetoj vitet e fundit të jetës në atë dhe, ashtu si kurse edhe ndodhi. Frika se do të vdes jashtë atë dheut se nuk do të mund të shkruaj një libër në Kosovë, të denjë ta marrë me vete në varë. Poeti Bajrar iku për vargjet në ila testament për gjithmonë. Unë njoftoj jo me një minutë heshtje, por me një duartrokitje të fuqishme. Ta kujtojmë poezinë e vepra e gjithë. Faleminderit Gjevdet Bajrar për gjithë pasurinë letrare që na ke lënë. Ftoj në skenë aktorin Avni Dalipi të na interpretojë një kolazh me poezi të Bajrarit. Avni, skena për ju. Një iri
i cili i kishte humbur të gjitha në jetë, në luftën e fundit, jetonte vetëm me dëshirën që t'ja shprehet dashurinë të dashurës së tij. Një ditë, me një krush drecash të egrë në xhepin e këmishës së tij, ra në minë edhe vdiq. Ishte e dhimbshme, se pas autopsis nuk doli që t'kishte asnjë kujtim. Nuk e di asun, asajo, se a jetonte apo vdiste. Por më e rëndësishme për nënën ishte që të vazhdonte, që të thurrte, që rapet e leshte. Ajo e dinë se sa herë bën ftoft në Kosovë, mua më mbërdhinë këmbët në Meksikë. Një mus sa herë që poeti binte në gjumë, vinte afër derës, e lidhte kalin dhe hynte në ëndrrën e tij, zbathur. Dhe shkelte ashtu si e shkelin rrushin gratë për ta bërë verë. Një ditë, poeti vdiq, e morën dhe e varrosën poetin, e mbollën në fushë. Pas disa ditësh, prej varrit të tij, lindi një hardi rrushi. Prej kokrave të tij, si maja të gjinjve të saj, rrëfte vere bardhë. Natyrisht, vere rraveci. Faleminderit. Faleminderit e dashur që i zbathe këpucët kur hyre në zemrët time. Por aman, të lutem shumë. Bëhu e mija, hiqe edhe fustanin, sutjenin, edhe brekët. Këtu bën vapë si në ferë, e ti ke ardhur për qëndruar, për gjithmonë. Nëna u zgjua, dhe i mblodhi copat e trupit të shpërndarë. U ul pak pushoj në shtratë. Atëherë ju kujtua se unë jam në dhomën tjetër. Ende e ndjej se si ajo ecte me hapa të lehtë, me një filxhan kafesh duke ardhur, me shpejtësinë e dritës së fikur. Nuk e dinim asun, asajo, se atit, ajo, dhe të vdiste. Faleminderit, faleminderit për gjithë këtë aktivitet shumë të mirë, faleminderit ju që shkruani dhe na jepni mundësinë edhe që pak a shumë të lavrojmë artistikisht në veprat e juaja. Vazhdoni e shkruani, më shumë kam dëshirë që ju të shkruani e na të interpretojmë. Faleminderit për interpretimin e mrekullueshëm, zotë Avni. E në përkraje të talentëve të rinj, me synimin që të nxisin shkrimin funksional, këtë mbrëmje letrare mbylli me 5 poetë të rinj, janë të veçantë, janë premtues dhe punëtorë të mëdhenj. I kemi këtu, e skenën i liroj Donart Reçbogajt. Faleminderit.
Shoho, lullet rrim paluen mërmerin tante, e vesa e kulume vënon krye gjumin e can t'hies parume. Qohu, t'kam sil rezet të shartu me takut, me e ba me kra erën. Qohu, me t'prek s'po mundem, me të lëshu zgudzaj. Këtu jam përdit, toj e troj këtë flokve tu. Qohu, me t'lan, ashtë jale mbrame që e mbjell në palcën e gurit. Qohu tash, udhë dhe udhë ke, me ardhë e me shku pandere. Ftoj tani dy poetë të treja, është Agnesa Beqiri e Uresa Ahmetje. Mirëmbrëma, poezia ime titullohet Fillim i fund. Ti je djepi jem, një nulla në arkivoll. Ti je mëkati jam i përjetshëm, vul e pashtyshme e shpirtit. Ti je loti jam i mëngjesit, ti je dihama jam e mramjes. Klumbi mes ditës, je zjarri i ferrit që më kërcënon. Je parajsa jam dhelpnake, je gjarpni që më ka helmua. Ti e fillime e funde, një rratë infinitash. Je flaka që përbiu shiun, je shiu që shuajti flakën. Shkami jam i coptum, e rania që e muri era. Ti, peshkatar në pëll, e gjahtar në për oqane. Frymarja jam e par, je nata e fundit. Ti, lindja e vdekja jem, je lule në bivarta. Pëndim. Mirë në Roma, Kretve. Knajtësi me konë këto. Sonte, këmë lezu një poezi prej libri tem të parë me poezi që quhet Qysh me ambërtu dreqin. Edhe kjo poezi ka emrin Veç ndjenja jam. Veç ndjenja jam. Gurt e dhejon nuk i ndi. As thika gjusën të mprehte prej krej patateve që janë prej. Pushkët janë vdekë bashkë me patriotizmin e virtualitetit. Unë veç durimet, unë veç mendimet i duroj. Ato që në përshurën e ligjit barabartë nuk në gjihën. Unë du veç surata që tolerojnë në gjyrat se qilin mjaftushën e kam dzi qdo natë. Të kaltër ma nuk shë, e as ujë ma nuk kam. Jam su me i dashtë në gjyrat e ngrota, se qirat e dyllet më kanë bërë shoqni ka herë. Unë jam heroin ende e parën. Shikime dinake të ullura, po edhe ato u thumbu se i du veç atëherë kur ndjenjat nuk kamuflohen. Qenurit kameleon as njëherë sështë kanë dëshirat e ditarve të me të shkruem keq, të përjetuem bukur e të lagun ku që kaltër. Po t'kisha dasht në oba kukull, dhe atër në qytetit t'isha punësu. S'kisha marrë erë t'lulleve t'vdekuna, në të volinat kafeneve t'lomita, a fërftyrave t'lomita, në shpirta që ngrihen zvarë si qafë gëmarësh. Po t'kisha dasht buk t'mirë, pështymën e kisha rujt me lëpim ma letë, si kërmelë kisha mbrin maje me najpem. Unë veç ndjenja jam, definicioni ri i histeris femnore. Uterusin e mitrën halat pa qkime i kam, se kam vendos nëse najher pjell unë baj, shtratën e ndoj me kanë ndjenja të madojnë. Jam heroin ende e parën, patriote e shterun e peshorës të maru me keq, kilogramve të pamatun mirë, preferencave supozisht neutrale që veç dvelbra kurës janë. E unë një ditë do të bim, po për mu instalacion, e as për mendore, e as emër të rrugës, kur s'ko me pas. Në studime shkencore e histografike,
ka një studimi për sociologjin e histerisë të ndjenjave. Aty do të zëvend. Tutje, juftoj që t'i shijoni vargjet e Agon Regjepit dhe Fitim Majkovcit. Janë këtu djenda, po jo? Agon? Hajde. Në Roma, një shumë i lumtur dhe nderu me qenë në edicionin e parë të Festivalit Poetik të Prishtinës, dhe me shpërshpyzoj rasin me i përgëzu edhe falenderu për këtë festival. Djal Kale. Pushk kanë qit, e gjëmësh kanë ba, veglën me skamve kur ja patën pa, e ishin lut dajve mos me i ga. Mas do dite, ku në spital si shkon ma, gzimi i shpis në djep kish pasra. Me një qeve e kishin mlu, ma shalan cilin ka shkru. Halona i emën sja kishin vnu, gjëmësh i vazhdoj ke krejt për ta të knu. Kerët ishin ranis për me e pa gzimin e shpis, kreta ka bala ku ish daldis, hazdre djali di shka mi qinis. Një syt kaltët me javnu, prej synit keq me eru, e ndjep të kryt paret ja kishin ba pal, se mas katër qikave kisht e djali. Falenderit. Mirëmbrëma. Kënaqësi me kon këtu, Dunik, faleminderit që keni ftu, faleminderit gjithë juve që jeni këtu. Faleminderit edhe gjithë juve që keni lexuar para nesh dhe është kënaqësi edhe një herë me kon këtu. Kush je ti? Që natën më ndiftohesh e ditën zgjinesh kund. Ti që vjen për gjumë shumë e si kursom nga bolma dhe financianin. Qysh me ta thonë që te më takon mu, edhe pse kur ta kusin ke? Kur në përshesh të lybe qërë së ka që si e ku je? Kur më dosh me shty ditën se ndryshe mësusja? Kur më dosh me më mësu rrugën që ka humbë prej kohësh? Qenja që ka humbë qenë që shpyhet para, e nda cak arda cak se ditë betohen, krej që adel prej kësaj goje te, i ke dëgju. Se te jeton mu. Së shos në breg, po vetë jam, zhur ma ta, ka shpi, ka shiu, grim ca dash njës një malë mërzi, ma zi, terë, mjerim, djerim, kure, se me mu nuk je. E kur te si e si amun, e kur si amun frym smar, njës dhjë të pyesin, që bë me të thonë, po qka thana ma, kur te ike, e i kjenë tënde se definoj njeri kure se me mu nuk je. E kur s'ka njësi ti njësi unë zvle, kush je ti që natën më ndiftohesh e ditën zinë shkon? Kush je ti që gjdo më gjesë më pas shyrë mërë pamje tjetër? Po asni herë, si e unë. Falemderit Fitim, sukseset gjitha, juve poetve të rinj, në rrugën tuaj të gjatë të bukur poetike, mysafir dashur, tu po e përmbyllim këta mbrëmje të jashtëzakonshme vargjesh, këtë festival të bukur poetik të Prishtinës, dhe ju falenderoj që erdhe dhe shijuam bashkë poezi kaq të bukura në një event ose manifestim kaq të rëndësishëm e të bukur. Falemderit shumë, miru pafshim në festivalin e vitit që vjen. Natën e mirë!